Ish kryeministri Sali Berisha ka prezantuar kandidatin e opozitës për Bashkinë Mirëditë në zgjedhjet e 14 majit Albert Melyshin. Gjatë takimit me demokratët mirëditor, Berisha u shpres se pritja entuziaste është dëshmi e ndryshimit që do të vijë në zgjedhjet vendore. Kjo pritje është dëshmi e vizionit tuaj për fitoren, dëshmi e energjisë suaj të pashtershme e dashuris tuaj për mirëditën, e vendosmëris tuaj për t'i dhanë mirëditës dhe Shqipëris, atë që pret, ndryshimin, kthesen, fitoren. Unë sot këtu kam ardhë të kju për të paraqitur kandidatin e Partisë Demokratike për qytetar të parë të Rrshenit, zotin Albert Melyshi. Vi ballhapur, vi krenar, sepse Albert Melyshi për herë të parë është kandidati juaj, i votësuaj. Drejtuesja politike e Partisë Demokratike në qarkun e Lezhës, Josefina Topalli, u shpreh bindur në fitoren e tre bashkive të këtij qarku, ndërsa kandidati Albert Melyshi tha se Mirëdita po kalon momente të vështira dhe ndryshimi me 14 maj është domosdoshmëri. Nuk ka knasi më të madhe se sa të prezentosh për kandidat për kryetar bashkie një djalë të mrekullueshëm, një njerëz me vizion, një njerëz të dashur, një njerëz të shkolluar, një njeri që vjen nga një familjet më të mira, më të respektuara, me sfidat jashtëzakonshme, me dhimjet mërshme, por me një dinjitet që nuk e lëshoj as një sekond. Mirëdita po kalon momentet më të vështira të saj dhe momentet më të vështira të ndodhur ndonjëherë. Mirëdita po braktiset nga keqqeverisja, nga uzurpimi pushtetit, nga një grup që ka për qëllim interesat ngushta pasurimit personal, dhe mirëditorët po largohen dita ditës duke lënë pas mundin sakrificën e brezave me radhë. E sot, dua të them publikisht mirëditorët e mi, pas një dallim politik, vlerësojeni 14 majin. Vota është shpirti, është e ardhmja, është drita në fund tunelit që kemi vite që ecim ta shohim. Prandaj, peshojeni e mendojeni mirë. Në takimin prezantues të kandidatit Albert Melyshi ishin të pranishëm qindra demokrat duke dhënë garanci për fitoren e zgjedhjeve të 14 majit në Bashkinë Mirëditë.